Presidenti Bajram Begaj i ka këthyër kuvendit mbrapsht ligjin për shtetsin, në argumentet që ka dhënë, zyra shtypit pram presidentës të Republikës njofton se kreu i shtetit ka vlerësuar pas konsultimeve me juristët se për një liqë të tilë për të cilin ku shtetuta ka parashikuar miratimin me shumit të cilësuar 84 vota, amendimet e kryera në parlament i gjatë sansave të votimit nuk e kanë marrë numërën në e kërkuar të votave që duheshin. Si pas presidentët të Republikës në procesin e kontrolit kushtetues, konstatimi i shkelive procedurialë, të cilat të bjenë ndesh me disa pikat kushtetutës, janë si pasë kryetarit të shtetit shkakivet njaftueshëm për këthimin për shqyrtim të ligjit sërish nga parlamenti.